avokat e të akuzuarve në Hagë janë duke bën një punë tepër të dobët. Dhe nuk mundet asnjë avokat ndërkombëtar të mbulojë minimalisht një avokat shqiptar. Për arsye se avokati shqiptar i një rrethonat, i një vendin, i një psikologjinë e dëshmitarve, i një rranat e dëshmitarve, i një thonjet nën hun të dëshmitarit. Do me thonë, pa full hiç dëshmitari, një avokat shqiptar mund të konstatoj para trupit gjykus edhe përmes mimikes se ky dëshmitar ashtu rajt. Ose nuk ashtu rajt. Kjo është më shumë rëndësi. Dhe unë të garantoj që po të kishte Nasim Haradinaj edhe Zoti Ngucati, një mbrojtje të mirë nuk ishin dënu. Sepse... Po, në regull dhe unë gjithë e kumë pos gabim. Po, pe thamë mendimin tam. Qëllimin e kanë me denu njërës, ka si dhe ma shkollën e po. Aban unë me thonë mendimin tam, se qëllimin e... Më falë, qëllimin edhe mu e kanë pos me denu. Edhe mu e kanë pos me denu. Milen, që ka thu për një vrasje që kanë bo sërpt? Po, tash po kemë pe te me te. Një vrasje që kanë bo sërpt e po denu e Cali Mustafa 26 vjetë. Na kena full që Samil Ushtokun e kanë denu, pa e dit kanë e ka vra. Atëherë pëse për thuvë avokat, ata mund t'jem dëpt, ama sështë qështë edhe dhe avokat. Dhe gjëmë rëqem t'i full, se ta një po... As kur e ka vra, as me qka e ka vra. Pas kush është personi. Falë, veç mështë i për... As kush është i vrani, po. Orber, mështë i përzim temat, se jam i far juristi. Kam përboj... Juristi diplomuar, po. Jo, vetëm ajo, po dy avokat mund të adin e të morrin me mendë qka do me thonë me qenë përkëthys 20 vite në gjykatat skandinavise me përnu me prokurore e me avokat matë njore, merë, do me thonë me konkret budale, merë një përvoj shumë të modhe. Problemi është që unë, para trupit gjykus të Euleksit, nuk këm folë për patriotizem. Heç asë këmë thonë ju i një gjukatë kështu e ju kështu. Unë e veç këmë folë e këmë bon se këmë bon, e këmë bon se këmë bon. Apo kuptonë, unë për shembull, ndër tjera kam thonë që unë, si kur të disha që ky dëshmitar ka qenë i mbrojtur, jo me folë me ta, por në 5 kilometra, unë si shaufrua fërtina. Si kur mbrojtja ta këshillon të Nasim Haradinin edhe Zotin Ngucati, që të thoshtë që këta njerëz nuk kanë pos asë informacionin minimal, që këto dosje janë të rrezikshme. Apo kupton? Këta asë i kishin prek me dorë. Një, e dyta, e dyta. Jo, më ka qenë interes i publikut, e dima dhe që ka pos në të dosje. E, anë, interes publikit fajt dhe më. Dhe ka nëreshe, o vëllë u që dhe ka gabuar atër që kanë zjera të dosjet. Ka gabuar. Mendoni jo. A, është kriju, Milen. Jo, po tham ka gabuar. A, është kriju. Po fullim, a petë të përzien temat. Kushtrim, a po më shpak. Jam të full, po pajtë që mendimin dhe. A, është kriju gj Për me imbrojt. Po po, se kanë thonë që drejtësia në Kosovë nuk përruhen dëshmitarët, nuk kanë frikë, i kanë quë Selin në Hogë për mbrojtje dëshmitarët. Prape kam... Mirë, mirë, a i kanë reziku dëshmitarët me doljen e dësje tyre nga zyret. Prape... Për fysë me lejmë, a i kanë reziku dëshmitarët. Prapo fkthejna... Që i kanë dolë dokumentacionet e tyre nga zyret. A i kanë reziku. A diku e kam unë i problem... Përveç këti reziku të këtyre dokumentacionet që neve nga kanë në zyret. Kërëlloj, gabim me kisë dhe sojë e imam. Që neve nga kanë në zyret. Përveç këti reziku që ju kanë dolë tyre dosjet dhe dihet, ju kanë dolë nga zyret, dihet edhe kush kanë qenë, kanë dhonë dëshmi. Êshtë tjetëri rëzika. E din që i ka hu plëp të upi, i kretë këti procesi gjukatë si të mprajzë. Ta shka kemi fajne nëse nësë jelë dikush lëp të upi në zyre. Ore, jam të full për nasimin edhe ngucatë. Por nëse ma bjen dikush lëp të upi në mund zyre. Une, dhe gjë, bre. A unë mi arruta, i ka dojtë paris. Jemi thyrë sonë të me bënë një analizë. Une, që po e përfundoj, se lash mendimin gjysë. Shtira në këtë vend me full seriosisht. Ashtë një diçka që zdoet kur me harru para një trupi gjykus. Qfarë?
Po që po fol sikur ti ishte trupi gjikus serioz, sikur tu si kemi në Kosovë, po këta janë serioz. A pak po duket serioz me dënu njëri 25 vjet burga, pak po duket serioz me dënu njëri 19 vjeta. Po duket ti me dënu njëri për shiplokat jo, 25 vjeta? Jo o zotni, nuk ju nimon aty në lofi patriotik që na thujmë në për studia. Lem të full i din ti. Ti munash me thonë që janë gjykota si në kohën Jugoslavis, a serioz janë? Qka dush brethoj nuk i intereson atina, diçka tjetër po dume, o heç janë një aty në qka i thute. O ja ka bon, Shesheli, Kala del Ponte, se dini qaj ka thonë. E di çaj ka, a e din çaj ka thonë. O, si janë njën bra tyne, o, nuk janë ata shqiptor me vlu si qullin fortere. Ti fol, a i denon, ti fol, a i denon, ti fol, a i denon. Sa majtë në bërë kësheshelë, kur e lëshun? Sa majtë në bërë? Po, unë po të kalëgjit që atyne si janë njën hitë që ka ju thunë. O, atyne janë njën për Serbi fart. Po, anë bre burë. Se ndryshe i denojnë sa të ndryshe shqiptar. Nuk e ka këtë që është duke e mohuar, Zeka. Po, qëfar, jem bre kredi... Oja, e një njeriu të akuzuar dhe e avokatit mbrojtës oja e gjdo gjonë jashtë me bindë. Jo shqiptar, po trupin gjykus që ti si e fajtor. Kënë mëre kanë bindë, disa erë, po Bodjova ka morë vendimin e njëjtë? E kanë bindë? Unë pushtrem nuk më i vre, dhe gjo, Klinoku po menon që jena nuk në lapa ndrenic të i full. Po jo, po spjega ma që ishë mu binë ndryshe. Po ta spjegoj, po ti po këcen. Prit pak me lenë. Në një po ta spjegoj, në në dësë po dhe gjo, në në tres do me dhe gjo dhe me kuptu. Që ishë binë dhe të ndryshe, për derisa vetë gjykoci, vetë gjykota, në rastin e Sali Mustafës, thëtë që vrasje ndyshojmë që kanë bo serbë, po ti jep përgjësi se ke qenë komandant. Sepse prap... Për vrasje, i dërruar për vrasje. Prap po të them që puna për mendimin tim e polis mbrojtëse ashtë super adopt. Ashtë po në regull, ki drejt. Maspori, pola mbrojtëse nuk ka qenë gjendje me e ndër komptarizu trajtimin që njerëzor që ja kanë bonë vetëmi folit. Po. Do me thonë, ata, kur gjemë brejë, apë guptonë, për posë faktura që janë të shkru. Unë po të thëmë edhe i diçka. E këtoja këmë thonë edhe disa që i takuin polis mbrojtëse të këtyre katërve që janë atje. Mos me ndo që trupi gjykus i intereson që ti thu jo kënej, jo paragrafi. Krejt komën varë të dëshmitartë. Në qoftë se arrinë, pola mbrojtëse, që dëshmitarët me bo jo kredibel, me bindë gjykatën që këtë dëshmitarë ashtë të rajtë, që pëta marrë një shambull, e di që më ka pështu mu pa u denu 8 vjetë e gjysë. Qëfar? Në pauzë, e kishin harru kamerën lëshutë, e u lekësi. Edhe tha po morë në pauzë, dëshmitari që dëshmoj ke përmes linkët, e nitëm ne në kamerë që pëmsojnë e u lekësi që ka me folë. Edhe i thamë trupit gjykus, gjykoce ka qenë Slovene, thashë zonja gjykoce, e u leksi po e mësën dëshmitarin që ka me full. Tha këtheje, krejt avukat, ishin edhe ndërkomtar avukat, tha po ashtë e vërtet. Edhe këtu ka bon dryshim radikal trupit gjykus. Pra ndaj unë e po thamë edhe njerë, këshila ime, ja avokat le të flasin, këshila ime është jam shumë kërësar të di edhe opinionet e avokat nëse kanë po, me lejnë, për që për fut për rastin tënë po, e për Samir Lushtakun, qka për fut për e një krasim në regu, drejtësia ndaj Samir Lushtakut pra që thëtë është vro një person ti e ke vro, zdim kush është edhe Samir Lushtakun nuk është dënuar nga po qka me i thonë mërët njëti gjukacjen se Zarim Jalçuku është ja u leksi shumica janë të nëmikut edhe të uleksit speciale. Kushtrim shumica, që ka po skandale. Shoj Vjasharin, qëfar thot? Po, Charles Smith i kujt është? Po, është e vërtit. A është i skandaleve të uleksit, Charles Smith i kryetarit trupit gjykus. Gjykata speciale. Që ka qenë ndaj Hysniu të Nasimit. A është i njëti. Që ka onë gjithë syrës duhet me dënu fatë me njëmajnë. Gjykata speciale është kjo që është... Po që drejtësi për fleta? Ashtë kjo që ashtë fakt, na ta shemi para një faktit kryn, aja ashtë një institucion, i mirë, i keq, kredibel, jo kredibel, aja ashtë tjetër, na që do të me bo, ashtë me njëftu me.